Allah hiçbir bile eftin artar. Fitesin için eke bu. Rüzzatı ne maçı Allah'u tiye bereçet. Allah'u tuvaştan rizkun. Rüzzatı hiçbir bile eftede musafir tiyerçe. Salte başka reşt kalum. Rüzzatı ne maçı Allah'u tuna bekatın dünyada nahiret. Aşt interesant. Paraset filon Ramazani instinktivisht paracitën disa ndjenjat e muslimonit, ndjenjat e gëzimit edhe me nxitret me fillu Ramazanin. Është një gëzim i papërshkruar, por ashtu është sikur se Allahu e ka caktuar. Çdo gjë në dynjë e ka fillimin dhe e ka mbarimin e vet, i vetmi që është pa fillim dhe pa mbarim është Allahu subhanahu wa taala. Pra dhe na si krijesa, si njerëz, e kemi fillimin dhe e kemi mbarimin. Po ashtu edhe muaj Ramazan e ka fillimin dhe e ka mbarimin. Por veçoria e Ramazanit kur fillon me një ndjenjë gëzimi që na nuk mujmë me përshkru, por edhe kur i afrohemi fundit Ramazanit, gëzimi i Ramazanit i bashkangjitet edhe një mërzi, por është një mërzi e këndshme. Është një mërzi, është interesant, nuk përshkruhet me asnjë mërzi tjetër në jetën e kësaj dhunjaje. Po lutë Zotin e madh që net dhe ditë që i kemi kalu me ibadetet tona, me adhurimet tona, me sadakan që e kemi dhonë, nëse kemi dhonë, Allahu t'i pranon dhe t'i peshon në peshorën e veprave të mira. Ramazani në ka mësu shumë gjana, në kalon shumë mesaje, në kalon shumë mësime. E prej mësimeve që në i lemë Ramazani, është se jeta jonë dhe misioni jonë nuk përfundon me përfundimin e Ramazanit. Por deri sa jemi gjallë dhe jemi një jetë dhe i shiojmë dhe i përjetojmë begatit e Zotit, do më thonë jeta ka detyra, ka obligime. Dhe Ramazanin e imson një mesaj që na duhet të kemi parasysh pas Ramazanit, se jeta nuk të ofron rahati. Nëse na jetës tonë nuk i japim punë, nëse na me jetën tonë nuk jetojmë me vullnet dhe vepra të mira dhe me vlerë, jeta jo nuk na jep rahati. Ashtu sikur se Ramazani. Ramazani është i bereqetshëm dhe ka një atmosferë të veçantë, për arsye se deshte nuk deshte ti në Ramazan jetë diçka tjetër. Fillon me Ramazan, fillon me namaz, e ki një vullnet dhe e një elan tjetër. Do më thonë, puna jote e bandë të begatshëm muajnë e Ramazanit. Prandaj edhe jeta në përgjithësi është e tillë. Nëse na jetës tonë i japim vullnet pozitiv, i japim vepra të mira, e dim për çka kemi ardhur dhe e kryjm misionin tonë, jeta jonë do të jetë e këndshme, do të jetë e lezetshme. Kështu që lut Zotin e madh që edhe ky lezet dhe kjo kënaqësi të vazhdon me neve edhe pas Ramazanit, duke ditë se kemi një emanet që duhet ta quajmë deri në fund. Unë gjithmonë e përkujtoj kur vjen funi Ramazanit, më kujtohet rasti i vdekjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në momentin sa ishte gjallë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sahabët e ndinin veten se janë sigurt se kishin pejgamberin alaihi wasallam për çdo çështje, për çdo nevojë u drejtoheshin pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe sikur se fëmia kur e ka babën, e din se e ka një shpinë shumë të fortë e ka. Dhe në momentin që e din se ka ndruar jetë baba, ai deshti apo nuk deshti ndihet i dopt. Kështu dhe sahabët e ndishin veten të fortë përderisa ishte prezant pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Po mirë, po në momentin kur ndroi jetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Omeri nga dashuria e madhe që kishte për pejgamberin alaihi wasallam, çka tha? Kush thot? Kta e pati prej dhimbjes, e pati prej mallit që kishte për pejgamberin alaihi wasallam, prej mërzisë të madhe. Tha, kush thot që ka vdekur pejgamberi? Unë kam ja hek kokën. Dhe në atë moment erdhi Ebu Bekri radhiyallahu anhum jami'an. Allahu qofti kënaqur me gjithë ata sahabi, e tha një fjalë shumë të madhe. E citoi ajetin e surës Ali Imran. Edhe Muhammed alayhis salam ishte pejgamber sikurse pejgamber tjerë. Edhe ata erdhën e krytën misionin, mirë po ndruan jetë. Edhe pejgamberi alayhis salam e ka patjetër me ndruar jetë. Edhe tha një fjalë, kush e ka adhuruar pejgamberin alayhis salam, pejgamberi ka vdekur. Mirë po kush e ka adhuruar Allahun, Allahu është gjallë edhe nuk vdes asnjëherë. Prandaj edhe na këto net e fundit. Do më thonë, kjo mërzi duhet bashkangjitet me këtë mesaj. Nëse kemi adhuru Ramazanin, Ramazani i ka ditën e numrume, i ka ditën njëhta. Por nëse kemi qenë ata besimtarë dhe ata musliman, që i kemi adhuru Allahun Ramazan,
ne e adhurojmë Allahun edhe pas Ramazanit. Prandaj dietarët kur kanë fol se çfarë mesazhi duhet të marr na si musliman pas Ramazanit, kanë përmend dy sende. E para na pas Ramazanit, dhe kështu kanë thonë dietarët, besimtarët e sinqert pas Ramazanit jetojnë me një dozë frige. A thu vall namazin tem e ka pranu Zoti, a thu vall iftarin tem e ka pranu Zoti, a thu vall punët e mira që i kanë bërë 30 ditë e Ramazanit, a thu vall i ka pranu Zoti. Na ash fakt se duhet me jetu me shpresën e madhe, mirë po duhet me lanë hapsirë që të kemi një frikë, ashtu sikur se është tabiat i njerit. Njeri e jep maksimumin, dhe e di që e ka përkryme atë vetën punën e vetë, mirë po në ndërko ka frikë, a thu vall ka me pa sukses apo nuk ka me pa sukses. Prandaj edhe na punën që e kemi bo gjatë Ramazanit, pas Ramazanit duhet me jetu me një farë frige, a thu vall Zoti e ka pranu punën tonë apo jo. Në më thonë, kjo frikë e cila të motivon me vazhdu edhe pas Ramazanit. Kështu një ditë kure lexoj ajetin kuranor për nga mbera lisram, ishte prezent Aisha radiallahu anha. Ajeti është kështu në surën Mu'minun, ata që japin prej asaj që Zoti ju ka dhonë, u e kulu buhum u e gjile, mirë po ndërko kanë frikë, u e ila rabbihim raji un, kanë frikë se dhe këta do t'i kthejnë Zotit madhë, tha Aisha radiallahu anha, pse kanë frikë ta? A janë këta ata që bojnë amoralitet, a janë këta ata që vjedhen edhe bojnë punë këqia? Ta pejgamberi sa më ja, këto janë ata që kanë frikë, që falin namazin dhe japin zeqatin, bojnë punë të mira, mirë po në ndërkohë kanë frikë, a thu vallë Zoti kam i pranu punë të mira apo jo. Pra të jemi prej atyre që në pas Ramazanit jetojmë me një dozë të frige pozitive që na motivon në vazhdueshmëri të veprojmë dhe të bojmë vepra të mira. Kështu thonte Aliu radiallahu anhu, besimtari i sinqert më shumë e ka dert a thu vall do ta pranon Zoti punën e mirë se sa ka dert se a do ta bën punën e mirë, sepse Allahu në Kur'an tha innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin, Allahu vetëm për njerëzve të devotshëm e pranon veprën e mirë. E cilësi e devotshmërisë është që njeriu në jetën e tij vazhdimisht me jetu me këtë frikë motivi. A thu Zoti i madh, a e pranon punën time apo jo? Dhe e dyta që duhet kemi kujdes në jetën tonë, të jemi stoik. Vazhdojmë në punët e tona. Na nuk ka mundësi tash ta kemi at iman dhe at veprimtari sikur se kemi pas gjatë Ramazanit. Mirë po të vazhdojmë me një tempo tjetër, kemi të vazhdueshëm në vepra të mira, sepse pejgamberi alayhissalam tha një ajet kuranor mi ka zbardh flokët e kokës edhe të mjekrës. Festekim kema umet në surën Hud, kur e pyetën pejgamberin selam cila ti ka zbardh flokët, sa mi ka zbardh suja Hud edhe motrat e saja. Pikrisht ka thonë pejgamberi selam ky ajet, Allahu e ka urdhëruar pejgamberin selam që ndro stoik ashtu sikur se të ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala. Prandaj na si besimtar, ju Zotin e madh të ditë e Ramazanit që i kemi kalu, Allahu t'i pranon dhe t'i banë makbul, dhe t'na mundëson që edhe pas Ramazanit dhe vazhdojmë me vepra të mira, t'kemi elan dhe t'kemi vullnet, se jeta i ka të mirat e veta, nëse din me i shfridzu, edhe nëse din me vepru, Zotin është përblef dhe ju në dhe ro, dhe na bashkot në këto vendet e vepura në dunjo,